Ndryshe çfarë lloj studenti është kjo Nevina Shtylla, se ajo është e Universitetit Zetar. Po Nevina del online të paktën. Do me ta që i pëlqen të bëjmë si. Jo, po nga kështu. Na auditor pastaj është tepër aktive. Është aktive? Mua më kanë ndihmuar pak edhe pjesa online-it për shkak se edhe një pjesë kohës për shkak të angazhimeve që kam, ndoshta më qëllon që të mbas auditorin. Kështu që më ndihmon shumë pjesa online. Ti përshtat kjo situatë. Më shpërshtatur do unë shpresoj dhe kam përshtypjen që do të jetë një metodë mësimdhënie që ndoshta do përforcohet edhe në vazhdimsi për të patur një lloj garancie në rast se ndodh një situatë të tillë. Ato bizhamet me lepurushe për online apo ato që përdor për ne. Kemi ndër serioz gjith. Nga pjesa që duket serioz, mos e lart, është do ta shpjegosh. Jo, e kthej nga sonë se ka histori bizhamesh me ne kë. Okej, Alesia. Un do thoja online apo online. Un do thoja që le të jetë ky mësimi online i përkohshëm. Domethënë un për këtë jam, nuk jam domethënë që tjetë ta pa. Ti do fizike histori do t'ikësh shkollë. Për arsye se mendoj që nxënësit apo studentët kanë nevojë të formohen dhe kanë nevojë të kenë një jetë sociale. Dhe tha pak më përpara Olta që nuk kemi pse të jetojmë një jetë virtuale nëse kjo vazhdon dhe është do më thënë vazhdo dhe zjatë, mësimi online. Asgjë nuk e zëvëndëson në... Që, dhe nuk jemi, dhe mbi gjitha nuk jemi të sigur që kopjohet apo jo, dhe kush e ka bërë atë... Kush e ka bërë atë testin, e ku të tijë. Do më thënë, ne gjithë do përfëtojnë në vjetë. Shumë serios, po shikon që është e për ju e... Ja që e pas ka një mënyrë kontroli. Ka një mënyrë kontroli, sepse dhe sistemi ka dhe minutajin, ka dhe situatë, metodologjia e dhe artuarit të pyetjeve që ka pedagogu në dorë, kupton ose kopjon apo jo? Po, është ndryshe. Po, është ajo mund të ketë ke lloma ditë provimit, dikush i tregon. Manush, më fal, po formohet pyetja në atë formë që ti e kupton që ajo po e merr nga libri, po e citon fjalë për fjalë apo është provim? Atë më lër të them unë diçka. Unë kam qenë prezente këtu, do më kryqëzojnë, po unë kam qenë prezente me një të afërmën time që po jepte provim në dentistri. Okay. Dhe unë isha në qoshen e krevatit që ndihmoja, sepse unë normalisht jam diplomuar. Unë nuk kam periudhë, por një pedagog i mirë sigurisht e don e kontrollon apo jo që është diçka e kopjuar apo jo. Dëgjoj diçka.